Studiozë analistë jetës politike pohuan se partitë garuese në zgjedhjet e të dielës duhet të lexojnë me kujdes faktin se në shkallë kombëtare socialistët morën më shumë vota kundër, por fituan më shumë mandate, ndërsa demokratët nuk e shndëruan dot në mandate votat e shtuara që ju besuan qytetarët. Drejtuesi i Institutit të Studimeve Politike, doktor Afrim Kasniqi, thotë se këto zgjedhje ishin eksperimentale prej sistemit të ri që u përdor dhe kjo shkaktoi një kosto prej disa 10.000 mijë vota të pavlefshme, ndërsa fushata u zgjat 6 muaj. Nëse ne shohim rezultatin e zgjedhjeve, ky rezultat nuk ka pranë një zgjedhje qëndrueshme dhe nuk është shoqëruar me një entuziazëm në numrin e madh shoqërisë, për shkak se shoqëria është shumë e ndarë dhe për shkak të fushatës negative që prodhoi Mazhëranca, dhe është një nga rastet e para transicionit kur një fushatë negative prodhon rezultat pozitiv për Mazhërancën. Analistët mendojnë se incidenti i Elbasanit që kulmoi me vrasje dhe plagosje me armë zjarri, presionet e qeverisë, përdorimi i burimeve shtetërore për fushatë dhe shitblerja e votave do të jenë pjesë e gjithë raporteve ndërkombëtare. Analisti Lutfi Dervishi thotë se drejtësia duhet të reagojë shpejt për incidentet e dhunshme në zgjedhje dhe për rastet e shitblerjes së votës që po heton. Janë po ato probleme dhe ndonjëherë ajo që quhet dhe pjesa e shëmtuar janë rastet publike të shitblerjes së votës, rastet e pretenduara të shitblerjes së votës, dhe ky është një fenomen që duhet adresuar me shpejtësi, dhe incidentet e rënda që shoqëruan që ndodhën 4 ditë para zgjedhjeve. Dhe duke thënë këto raste apo incidente rrezikojnë të na përsëriten në të ardhmen nëse drejtësia nuk vepron shpejt me forcë dhe me transparencë. Qeveria e re do të dalë nga një shumicë e thjeshtë, thotë zoti Krasniqi, dhe nuk do të ketë mandat për reforma, dhe për këtë do t'i duhet patjetër bashkëpunimi me opozitën. Kjo do të jetë vështirë sipas tij, sepse fushata u polarizua dhe u personalizua shumë dhe ishte më tepër një test për vetë zotin Rama, ndërsa opozita pagoi koston e djegjes mandateve parlamentare dhe të bojkotit të zgjedhjeve vendore. Dhe nga ana tjetër, opozita shpresoi që rregulli i dy mandateve do të prodhojë automatikisht rrëzimin në Mazhërancës. Po shikojmë votat dhe votusit, ne kemi arritë në rrëth 1.5 milion maksimumi në 1.5 milion. Çfarë do thotë që qytetarët pa vendosur nuk dalën në votime dhe kjo i kthy bumerang opozitës. Dhe nga ana tjetër, opozita nuk arriti do të krijoj një ndjesi të përgjithshme që ky vend ka nevojë për një alternativë më të mirë, dhe ajo është alternativa më e mirë. Nga ana tjetër, zoti Dervishi thotë se në zgjedhjet shqiptare duhet besuar më shumë teknologjisë, sepse manualisht u shkaktuan afro 80.000 vota të pavlefshme, ndërsa votimi elektronik në 110 kishte 0 vota të pavlefshme. Por tani sipas tij, hapat më të rëndësishme janë pranimi i rezultateve zgjedhore dhe një sjellje e re në parlamentin e ri nga të dy palët, një shumicë më e vetëpërmbajtur dhe një opozitë më konstruktive. Problemi në të vërtetë nuk është brishtësia e Mazhërancës, por janë problemet që janë përballë. Dhe problemet janë po ato që kanë qenë para 25 prillit, edhe këto problemet me duan përgjegjshmëri më të lartë. Dhe nëse përmendim dy shinat, domethënë ajo që quhet reforma drejtësi duhet të fillojë të japë rezultate tashmë konkrete. Dhe vendi ka sfida që nuk përballohen dot pa një qasje bipartizane në parlament. Analistët pohuan se qeverisja e mirë ose të keqe Shqipëria ka patur gjithmonë, por ajo që ka munguar gjithmonë është një opozitë konstruktive që të mbrojë interesat publike dhe kombëtare. Gara e radhës mes dy kampeve rivale janë zgjedhjet vendore në datën e zakonshme pas 2 vjetësh ose më herët, në varësi nga vendimi i gjykatës kushtetuese për zgjedhjet e kaluara vendore. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.